të duash. Nuk bëhesh burrë kështu si ky. Nuk është i madh. Ore fratello. Ha, numëroj, o profesor. Hajde, fute Po kokën. po, po i numërojmë. Për zotin e madh, mos gënje. Po, nuk ma shtroj më shumë. Zotin. Fute. Ore profesor, Po qesh me numëroj. fratello, se nuk Ore, më le fratello. E, nuk më le fratello, e thuaj tani. O qifsha fisin. 10. Uluriti kjo, larto, çaj ka kjo? 10, 10, ule, Ta u ule. bën Allah. O vllai, me garushte, se s'ke marrë s'është garushte, me garushte. 10 copëra, si ky Po, sallat me e ka garushte. ky paqe qiell. Rja aty ose la çmendje. Me garushte, o shok. Mo ma hajde më me këto kufje se na lidhen, më duket si me ato kufje të 2001-shit. Po ato janë. Më duket si emigrant, valla, si ata emigrant të 2001-shit. atë, Jemi 2026. Po loja. be. Mos e lini lojën se na merr doreza. Sa u bën o profesor? 10 Dhjetë. copë ke bërë. Mos i bje shumë shpejt se si numëroj dot. Dyzet. Pesdhjetë. Po, shurdhoj mori qifsha fisin. Me garushte, se s'gjohet shumë, me garushte. O si na i bëjnë veshët pëzlla. Me O garushte. ta qifsha motrën. Lulet çuna lart e poshtë që të marrim doreza. Lulet, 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 lulet. 50, ka dhe 50. Ke dhe 150. Jo, edhe 150. Po deshe 50, na fal 200. Qa të bëjë re? Ke dhe Lulet, lulet, 150. lulet, lulet, lart e poshtë, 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 lart e poshtë. Po na marrin Lule çuna, kape. Qa lule të po janë i goditet. Nuk të bën burr leku ore. Burr je, po pate sedër. Jo leku, s'të bën burr leku, të kesh sa lek të duash. o. Nuk bëhesh burr kështu si ky ore. Tallin kari një Shqipëri e tërë. o. Ti që po shikon tani po tall kari me Klevisin ore. Po sa, po pa ju, a unë po tallin kari me këto gjë që po bën ky o. Po shikojmë se na vin gjyna dhe them hu ça po bën. E ka lëshuar ajo, e ka lëshuar pa duar. Do t'i kërkoj plakut borxh në 500 euro ose kushos, ose kozakut, ose bajës, do t'i jap mbas një muaj kur t'i bëj do t'i jap. E di që i mora borxh, o, edhe se ula veten, po kështu? Ha? Tha mua më behara, i vajtëm, o kozak, e di ça më thanë tavolino? Ha. Po gjejmë nuse tha i shifsha rob. Tavolinë nuk e di njeri këtë muhabet, më vdek plaka se di njeri këtë muhabet. Ishte plaku im Brunua, edhe Klevisi me menaxherën. E menaxherën. Na mbrapa valla, nuk e lë. Ha? Edhe në vajtëm të 37 s'po gjejmë nuse, o zëma i thash unë, se si jemi në TikTok s'na dëgjon njeri. thash. Ishim të në kanim vlla, lart e shpella e fikut edhe i thash, po si do gjesh nuse ti, po degjenerohesh o vlla i thash. Ti nuk ke seriozitet fare. E po e do puna thot. La lokali, e mirë i thash o vlla, ke ngel pa martuar o i thash o Klevis. Ba e mend. Kështu ore, vlla. Po se ja kam thënë më vrap, më vraft Allah ore për kokë të plakës. o. Kemi qenë kanine e ti. Si do e gjesh nuse, kështu o kar. Shko qa bën ai, po i bjen ai nati tani ajo. Sa bën? 173. O, zoti i madh. Shive tani sa Shive sa kish do t'i bie tani vlla, vetëm shikoje. Edhe 27. Shife. Shife do tallin kanë edhe dhe thonë ka ngel dhe katër. E di unë skema. Shife. Shife. 194. Ta thash? Je dakord? Ha? Sigur ti thot ke edhe një. Po se ti kapin dorez, të fundit, po po. Ta ti kapin dorez, Jo, ta di vlla. Ky është boksieri jonë. Radhë parë, Shqipërinë po na nderoi Vlorën radhë parë, radhë në dytë Shqipërinë e ka nderuar që unë nga vete Luana. Bravo. Turp është o vlla. Më vin turp kur e shikoj unë, ë, që e shikoj Klevisin më vin zor o vlla, ndihem në siklet. Kur e shikoj, o çuna, më vraft Allah, kur unë e shikoj që bën ashtu ndihem në siklet. o. A gjynaf, Allah, me ra. Qia rob. Shikoj që Klevisi bën ato lloj dënime unë se di o vlla. Nuk është të dëgjon ai o vlla, nuk të dëgjon. Turp o bajo, turp o bajo. La të zherja, la garushti. Sa qesh o bajo se është turp o vlla. Na, keni edhe Po nga qa të Vlora. bëj, o po qeshim se s'qajmë dot, o po. Sa vlore o vlla se se përfillin vlonjatët ato, nuk e duan fare me këto gjeste që po bën këto kohët e fundit. Nuk e përfillin. Lazi kari, ato po, se ai ka ulë budalla vlorën. është, o, se i shqive, o. Po qa thua ti, o, vlla? Larg. Se duan më vlonjatët atë me këto gjeste që po bën. Mos fut njëri e madje, Do të nxjerrja gjezve, A, vlla? fut njëri thash erdha. Jo, s'fus njeri, pa merak. Si do fus njeri? Do të 97 me rob shtëpi. o. Po kur s'do ai veten e vet qia rob do la me rob shtëpi, po po tjetri po e bëri veten për të tall karin, nuk nuk të s'të thot njeri o vlla pse e tall, se e ka bërë tjetri veten. E di o Eduard është turbo, vlla po. Gjynaf për zotin e madh. E degjeneroi o vlla, na degjeneroi komplet o. Ai unë them e di si them unë o zemra, unë them ai do ket ai do ket lek lek borxhe bixhoze dhe ndaj bën aq fort ai. vlla. E di vlla. Ai shiu robt atëherë. Kërkoi lek për plakun, vdiq plaku tha. Ja, jo, ka bërë shumë gjeste ai, unë nuk e di A o ti vlla ka si fort vet. ai për plakun ore. Plaku s'kishte vdekur. Plaku, shyqyr zot ai deshte kërkonte lek për varrimin e plakut. Ai te ka lënë të fort ai, e di Kozaku. Ajo ka qenë skema më e madhe që ka bërë. Jam mblodhi Klevio me Fabio Dushkun. S'më kujtohet me kë jam mblodhi. Po, po, e vërtetë. vlla. Ajo ka qenë skema më e madhe, tha. Deshte ta varroste plaku për se gjalli, ai shiura. E, e bëri tragjedi fare ai atëherë. Po, po. Ore, është duke vdekur, thoshte ai, ore. Ajo ishte futot Kozaku, po, Kozak. Këtë ati e di, Kozak. O, po, se mos futa. Po, Qa Kozak, bëri ore? po atë atëherë që po vdes plaku, thoshte ai. Po pse e bëri atë atëherë? Se se di ti, ore. Jo se ti më rafshi. Po jam mblodhi Klevio me, fa, me Fabio Dushkun. o. Sa lek? 5.000 euro të kërkon të lekë e varrimit ai plaku gjallë, ore. Qa thonë? Po më vdekshin tërë, o 3.000 dha Klevio, 2.000 dha Fabio, pyet Fabio Dushkun privat. Plaku gjallë në shtëpi ai thoshte po vdes, kërkon të lekë e varrimit, ore, pa vdek plaku, ore. Ja, rob të vlla, rob shtëpi. Është me me ajo, sho. E gjen dot. Po ja do E mundohem. kam parë dhe unë, e kanë e kishin Po nxjerrë ai dhe plakun. live ky thot, edhe ti o Kozak e ke shëm duket o. Ore, ai nxori plakun në live o burr. Që Jo, jo, jo. shtrirë. I rinte shtrirë në krevat o burr. Me rob shtëpi e kam parë unë atë video. Por kjo të në një ditë të tillë ai mund të vrasë veten seriozisht. Po ku vret veten, ai ra byllës dhe vrau veten vrasi veten më shiqon. Si shtë. Po dënim ishte ku ke gjë, ne jemi Mafia i thonë tër mafia, mafia. Shipe po vin këtej ata. po vin këtej ata o kos. Po na zaro, pse na zaro, na ke thënë 10 herë. Po vin këtej o kozak. Pse ja zanë gojë? A dënim është ose si ram bythës me drëmëndo. Bythës Ishi nga fieri të shifsha motrë mu në mes të fierit. Mu, po të shifsha fisi mu në mes të fierit. Të shifsha rop mu në pith, edhe qa ke kushurira, mbesa, gjitone, gjyshe, të shkërdhefsha rop me që je Alvaro Krasniqi nga fieri. Të shifsha rop në mes të fisit. Të Klevisit se i shkruajt ai gjë profesorit. Çoje pak. Po se pranon dot se Ore, çoje live-in ta shikojmë. Okej. ku t'ja çoj, ha? 200 euro me vllaznik. I të robi 200 euro skur. Thuj, ose, okej, thuj 50 herë dopo dopo u sa kampion, edhe 100 euro na i fal nga dënimi tjetër. Qa i thonë? Mafia po degeneron fare. 100 100 herë. E them 100 euro. Po 100 euro do na i falësh nga 200. Ja, ja, i më i thonë një po të shanë, se tërbohet ai. E, E, po, pse valla, se na i fiksove, fol tamam. 100 herë. po. Të them 100 euro. Po, 100 euro janë shumë. 50 herë, ha. 50 herë. Pyetja shkruaj Olsit. Jo, një dënim ta bëjmë tani se unë unë baloj. valla. E ta Dënim ta bëjmë. 200, pa unë 200 euro ta valla, ç'a. Një lojë më ka marrë unë këtyre, të tjera lojët me kanë marrë të valla. E lexoj Jam unë. rregull, valla, kam fituar ato valla. Jo, si ka vdek për Beri Klevisi, po Klevisi. Po jo, janë për film apo. Ka i Është për film o pa jo. Kur bojnë Se s'flet, u. Pa jo, është për film. Po me rob shtëpie. Po ka vis 1000 euro për të gjetur, nuk i nuk i vë flokët. Jo, valla, se janë për xhirim filmi. As Me gjetur zero. janë për xhirim filmi them unë, nuk e shkon ti se nuk është bërë mjekra më volumin, për xhirim filmi. Shumë mirë, tani do na bësh një dënim. Shkruaj ta, inshallah, e lexon ai. Qa i shkruajte? Çfarë ishte dënimi? Ja ta lexoj. Do ta ndami vllai. Nuk e ashua ti. Ku e ke snapi? Se lexon. Ke çoj njerëz më di. Çfarë the? Ku e ke snapin në qenë? Ashtu është një muhabet, vlla, po do ta them pastaj. Makinën e le ma. Nuk të dëgjova, valla, se se dëgjova, çfarë kishe thënë. Je po për do ti fara, Xhelo, je bëj pa parashikuar. Po të përmend njeri vlla, e kupton që të vën njerëz. E kupton, po të përmend njeri. e kupton. Aha. Merret njeri. Hape muzikën. Okej, se të shkoj. Çoj, çoj numër. Është njeri, thot profesor. Jo. Oh, Pyetja shkruaj Olsit. E, i ka una vazhdoni i ju. do pa jo. Ik, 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 ik për zë se shifna nesër me rob. Ik atë.